Republikës. Mbetet për të parë më pas, do të mësojmë më pas se sa është numri i deputetëve të cilët kanë firmosur në mbështetje të kandidaturës së General Major Bajram Begaj. E pas këtij hapi, pra pas dorëzimit zyrtarisht në kryesinë e kuvendit, në protokollin e kryesisë së kuvendit të kërkesës për regjistrim të Bajram Begajt si kandidat i Partisë Socialiste për President të Republikës, atëherë më pas, pas drekën e sotme në orën 16, do të mbledhet komisioni parlamentar i ligjeve, i cili do të shqyrtoj kushtetueshmërinë e kërkesës, do të shohë kriteret kushtetuese, nëse propozimi kandidati General Major Bajram Begaj i plotëson kriteret kushtetuese. Kushtetuta, përsa i përket kritereve precize, ka dy elemente. E para ka të bëjë që duhet jetë, pra kandidati duhet ketë moshën mbi 40 vite e sipër. Edhe e dyta është që 10 vitet e fundit duhet i ketë jetuar, duhet ketë pas rezidentën të ketë jetuar në Shqipëri. Dhe Bajram Begaj paktën to dy kritere kushtetuese i plotëson absolutisht. Ndërkohë më pas, Komisioni Ligjeve do të miratoj raportin i cili do t'i kaloj seancës plenare. E në seancën plenare të orës 18, do të nisë kjo seancë plenare duke lexuar raportin e Komisionit të Parlamentar të Ligjeve, raporti i cili pritet të lexohet nga kryetaria e Komisionit, Klotilda Bushka. E pas këtij hapi, pra pas leximit të raportit të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, do të nisë votimi për kandidaturën e Bajram Begajt për president të Republikës. Mësohet se Bajram Begaj do të jetë prezent në sallën e seancave plenare dhe pritet që në fund të votimit, i cili pritet do të zgjedhjes së tij, pra votimit të tij si president i ardhshëm të Republikës, ai të ketë një fjalë të shkurtër në të cilën pritet të falenderoj për këtë votim, për detyrën të cilën do ta marr, detyrën e lartë shtetërore si president i Republikës, të cilën zyrtarisht do ta marr me 24 korrik. Po Edvin. Të falenderoj Ergys, nëse do të kemi zhvillime të tjera do të rilidhemi, ndërkohë që pak më herët, pra mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama shprehu edhe një herë